Përshëndetje dashur miq dritare televizion, rikthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për diskutuar fak mbi zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit. Tashmë Sali Berisha, ish lideri i Partisë Demokratike dhe ish kryeministri i Shqipërisë, tashmë zyrtarisht i pandehur për korrupsion pasiv. Kjo ka qenë çfarë ka komunikuar SPAK në anën tjetër gjatë ditës sot me Sali Berisha dhe në momentin kur ka dalë pas arrestit të shtëpisë për të shkuar drejt SPAK-ut, ka folur me gazetarët dhe përsëri ka këmbgulur që ai do të jetë kryeministri i Shqipërisë. Unë do të jem oferta politike nga Partia Demokratike, ka thënë, dhe asnjë emër tjetër, sepse i shërbehet Edi Ramës. Në anën tjetër, mbështetësit e Sali Berishës kanë qenë të mbledhur para SPAK-ut. SPAK-u si godinë u rrethua nga policia, por dhe nga mbështetësit dhe militantët e Sali Berishës. Ndërta ishin dhe deputetë Partisë Demokratike, ku bënin pjesë Luciano Boçi, Luan Baçi, Flamur Noka, Uert Bilukbashi dhe disa prej deputetëve tjerë si Tomor Alizoti dhe i gjyqtari Gjin Gjoni, cili është dhe kryetari PD-së së Rithemelimit apo i Partisë Demokratike të Leshës. Kjo është panorama e asaj se çfarë ndodhi sot. Në anën tjetër, Sali Berisha përsëri përdori një gjuhë kërcënuese ndaj Altin Dumanit kryesisht, po dhe ndaj Ramës, por më shumë fokusi vet ishte Altin Dumani. Në anën tjetër, pasi doli nga dyert e SPAK-ut, përdori përsëri dhe përdori të njëjtin gjuhë. Përmendi aferat e qeverisë Rama dhe gjithashtu lëshoi një mesazh për Altin Dumanin. Po për të folur për këtë çështje, në fakt për të folur për gjithë panoramën politike në Shqipëri, duke qenë se institucioni drejtësisë është një nga institucionet më sulmuara në këto 33 vite, Altin Dumani është emri i cili sulmohet më shumë nga politika shqiptare dhe në fakt jo vetëm nga politika shqiptare, por nga gjithë aktorët kryesor. Për të folur për të çështje, në fakt kam kënaqësinë të kem studio juristin Romeo Karaj. Zotë Karaj, përshëndetje. Përshëndetje Arnold. Ju falenderoj për kohën tuaj. Ju falenderoj unë juve për ftesë. Do doja ta nisi me njëherë Sali Berisha, zyrtarisht i pandehur për korrupsion pasiv për aferën Partizani. Çfarë do të thotë për ju? Por mua personalisht dhe për një pjesë shumë të madhe të popullit shqiptar që kanë ngelur brenda kufijeve apo që kanë marrë aratin nga problemet e kësaj politike, nga zhveshja e vendit për mjeteve të nevojshme të jetesës dhe nga mungesa e drejtësisë, është aberi i parë serioz i mirë që kemi marrë në këto 33 vite. Pra, ne e shohim si një lindje shpresë që më në fund, edhe pse nuk është një vendosje drejtësisë, është një hap serioz ku strumbullari i të gjithë këtij sistemi postkomunist, një sistem grabitqar që në mënyrë mashtruese dhe manipulative nuk e drejtoi vendin drejt një tregu të lirë, bënte përshtatjen e tregut të lirë dhe drejt një rrugtim, që do të thotë një rrugtim edhe drejt vlerave demokracisë dhe lirisë, një rrugtim në familjen europiane dhe të Atlantikut Veriut. Por u qërolepsëm në zhveshjen, në politikat hipokrite dhe në zhveshjen e vendit nga çdo pasuri të mundshme dhe sidomos deri në pikën që jemi tek mjetet e nevojshme të jetesë. Dhe rrënja fiks trau kryesor, që i thonë strumullar, mbi cilën u ndërtua ky mullar i madh korrupsioni, me këtë politikë hipokrite të këtyre post 30 vite post vite komunizëm, është pikërisht Sali Berisha, që fatkesisht akoma dhe sot ka fuqin, ka dhe paturpsin të thotë shqiptarëve që unë jam alternative. Fatkesish ka njerëz nga pas të cilët nuk bashkohen rreth të drejtës dhe rreth vlerave, rreth së ardhmes reale për cilën shqiptarët shpresojnë, po bashkohen rreth të shkuarës postkomuniste. Bashkohen dhe e shohin dhe kanë hynizuar të person ku është barazuar të ky dhe ke lidrë atje politikë, e kanë barazuar vetëm me moralin, me Shqiprin, me të ardhme, me të shkuar, me çdo gjë. Pra, kanë ngritur kult e individi dhe ky person, për cilën, jo në këtë studio, ku unë jam për të parë, por në shumë studio tjera kam thënë, ka vetëm një qëllim,
të bëj një politik pengmarrëse për të shpëtuar drejtësisë. Pra, erdhi dita që jo gjithë sistemi i drejtësisë ishte kapur peng, të çaj të krijohet një pikë, si ajo pika fillestare ku vjet leva për të lëvizur pastaj edhe gjithë botën, thot Arkimedi, u çan në një pikë të caktuar dhe është ajo pikë është struktura e vogël e spakut, e cila edhe pse jo gjitha në eficiencë plot, arriti që kreu një investigim shumë të gjatë. Unë nuk jam dakord të pikë, dhe do investigimet ishin më të shpejta, nuk kemi kohë për të përballur me gjithë establishment, por arriti të investigoj dhe për një vit të vërtetoj, pra për prokurorin, për spakun, ky person është fajtor e ka kryer të vepra penale, tashmë ka çuar çështën për gjykim me shpresën se ky person duhet gjykuar dhe duhet dënuar. Pra ky qartë ky është vendim i prokurorisë. Por ne si prokurori që kemi investiguar, ky person është fajtor dhe ka konsumuar veprën penale minimumi të korrupsionit të pasiv. Zoti Karaj, ju jeni jurist. Është e shëndetshme për opinionin publik që kur një individ thritet për të komunikuar akuza, duhet mbledhin mbështetësit e vetë dhe një parti e gjithë vjet në dispozicion të Sali Berishës dhe pënthire që bashkojmi në orën 12% prezent para dyrëve të spagu dhe qytetarët shikojnë pamje ku shtyn kordonin e policisë dhe bërtasin Sigar. Berisha fri. Unë, nëse do t'isha vetë në një pozicion caktuar, do kisha vepruar ndryshe. Unë jap tip që zjedh për balin. Dhe kur zjedh për balin, nuk do të kemi më pak trima. Asnjë për atyre nuk është burë, mi të gjitha që ka vajtë në brapa një personi që njëhet nga gjithë shqiptarët si gjakatar, mi të gjitha. Është autori vitit 97, ku kemi mbi 3200 vrarë vetëm atë vitë. Është autori skemë piramidale dhe shkatrim ekonomik që kanë qënë bi 67 miliard dolar vetëm në atë kohë. Është autori gërdecit, njësi janarit, i qezit, armos, alpetrol e gjithë zullumëve tjera dhe e të kjo është me vogla të cilës ishtë gjetur. Ne dim që farë Sali Berishe. Ata kanë provuar që duke shkuar pas Sali Berishës mund të pasurosh. Ata dalin sot për halin e Saliut për dhe tyra. Një pjesë e tyra janë për qënë subjekte të spakut më nërë të pasër. Aty ke mulin që në ka dalë me shumë shpia. Unë nuk i dija ka që me intelekt të që të bëj ka që logari i kyjë, që të dalë i kyjë zotëria me shumë shpia. Qëfar kam bërë ta? Qëfar ka bërë Sali Berishe që e meritoj Sali Berishe të ashtyë Shqiprin? E meritoj të i vërë të hynizoj vetën, të bëtë hero. Për qëfar është hero Sali Berishe? Brezime një mirë. Ka ardhë disa hapa pas ne studentëve në atë kohë, si mallkim dhe porosia fundit dhe mallkim i fundit i Remizalis tek ne. Dhe për këtë e kam shkruar në një gazetë e kohës, ka qenë një gazetë hapësirë. Ky ka qenë mallkim i fundit i Remizalis për ne dhe për demokracinë. Dhe demokracia vdiq në Shqipëri shumë shpejt. Pse? Edhe ajo liri që ne e fituam dhe menduam që e fituam, nuk u vika liria me kaq pak sakrifice. Duhet pa tjetër të ndërtosh një sistem drejtësie shumë të fort, në darën e pushteteve, që të garantosh lirin që ke fituar. Kur ka bërë refleksion dhe revolucionit francez, Burke, një burë shteti madhë britanik, edhe një babaj konservatorizmi, ka thënë, s'mund të jetoj gjatë kjo lirie marrë nga revolucionit e vlazëria tjere tjere, me cilat unis e u gatua revolucionit francez. Pa drejtësim, pa ndarjen e pushteteve. Dhe gjithë kjo Europë sot, kjo sistem sot, është definuar në të revolucion, është definuar revolucionin Amerikan, që njësi me vetëm një shprehje, nuk ka tatim pa përfajsim. Qa e minë tjere që paguen taksat? Sklejvrit e këtyre tre partive politike, që por jepi shqiptarët, ne punojnë për ta, ata e dinë se çfarë bëjmë me jetën tonë, me taksat tonë, a vendin tonë. Ata marrin guzim në thonë që ne jemi drejtësia dhe japim drejtësi ku duam si duam ne. Jo, është prishur kjo ekuilibër. Pallavat e Sali Berishës se është Edi Rama këtë rast janë të kota. Për kundrazi, Edi Rama dhe të mërzitur njësoj si Sali Berisha që ati ishë komunikuar akuza. Se ka një tabor mbrapa që presin në mos
me ore, me minutat, ju shkoj akuza dhe atyre. Pra një, shpallja zyrtarisht i pandehur Sali Berishës ka trembur gjithë politikën shqiptare. Po pse, a mos kemi bëjmë në shëndrim pushtetit të mënyrës se si u qeveris, mas vitit 2013, mbi atë lumë, Sali Berishës u vendos një lumë tjetër, asgjë më tepër. Me kostumë më qytetar nuk kalohet, nuk gënjemi ne me karamele. E dyta, a ke parti në një oratori politike për të marrë pushtetin më? Ska si një oratori. Thjesht palët ecin me llogari, unë kam këtë t'i gatë. Të dy palët më nërë paturshme, unë blodhën, ta që gjëhe nuk meren vesh, ta që shqyën me demek me njëjë tjetërin. Kur kush nuk i beson. 105 vota për kodit zjedhor. Dhe pa unë bydhur e votim që e bënë në paqet plot. Edhe pra justim penale. Por nuk ka rëndësi pra bashkë, po që kodi zgjedhor është rëndësishme. Se në këtë dhe sistemi është shumë i rëndësishëm po të kapësh mënyrën e votimit, sa e është mënyrën ndrimi pushtet. Sa di Berisha sot foli për rotacion. Kush tha që ne duham rotacion? Ne duham zhvillim. Rotacioni i Berishës është riciklim. Dhe po të hysh në këtë riciklim, që të huaj me cilët u kam jo pak kontakte, po të hysh në këtë riciklim, atëherë ky është fundi real i Shqipërisë. Do të zhbohet përfundimisht vendi. Do zhytemi ne që shohim si të ardhmë, shohim kaluarën dhe shohim si një vendosje të drejtësisë, ato që është objekti i drejtësisë. Për riciklimi është balta ku ne nuk dalim dot më kurrë më pas. Kur? Dhe prandaj përfiton edhe Partia Socialiste që rin pushtet se nuk është dënuar ai atje. Ai ndëshkimi atje do t'i bindi këta drejtorët nga 20 vjeç që nuk dinë se çfarë ndodh, nuk e kuptojnë. Ke parë të afrohet njëri pushtet të tjetë i pjekur dhe i vetëdijshëm, por ai ndëshkimi që do të ndodhi, do të tregoj këtyre ja kush është. Pra, çfarë do të thotë nga ana juridike, do pse i kemi ne ligjet, çfarë do të jesh jurist? Ti je në gjendje që me një kornizë të duhur ligjore, ta vendosësh ekzekutivin, po e vë theksin ekzekutivin në shinat e ligjit, edhe jo në dëshirat e atij që drejton. Ne derim sot si shqiptarë, e përthejmë e plot gojen, ne jemi sunduar. Nuk ka qenë zbatuar ligje, ligje ka qenë dëshirat e tyre. Këta, diku, dëshirat i kanë bërë ligje parlament, se kanë mumi atje, që nuk flasin, edhe shturpi tyre që marrin frymë dhe shkojnë atje paraqiten me fytyrat e parlament, më mitrin në një fletë bardhë, e dali vetëm shenja që votojnë, dhe pjesën tjetër e kanë bërë duke manipuluar ligjin. Pra ka qenë ligji atje, është vënë për të shkelur, e kemi vënë ligjin për të thonë Europës i kemi ca ligje për ju, po në fakt kur kush nuk punon për plotësimin e kërkesave të Bruxelles. Tu punohet për përjetësim pushteti. Dhe të përjetësojnë të hanë të pinë si derat knaqur, gjithë ata që më shërben mua, më lëpin mua, dhe ata që kam kundër t'i lë sa më larg, dhe ata që do lodhen, inshallah lodhen t'ikin, ata që s'lodhen hëngshin kokën e forma tjera, këtu kemi arritur pikën që pushtetin e kemi vetëm për të kënaqur epshet tona, dëshirat tona, dhe për më e keqja e kemi pushtetin për të siguruar të që kemi vjedhur edhe të mos ndëshkohemi, pra të marrësh pushtet për të mos ndëshkuar. Edhe për të ruajtur. Berisha fatkesish ka pushtet, se ka disa deputet të cilët po i përdorin, ata me vedi po përdorin dhe kam thonë që vitin 2021, kur doli amendamenti Biden e tjerë. Pra, pak ditë doli në 3 qershor të 2021-shin, datë 19 maj, zotëria u shpallë non grata. Ky person ka vetëm një kartë, kartën e disabilitetit politik. Atëherë, të vetme gjë që kam respektuar, kam parë që ai që duket si djali i tij politik Basha, mori qendrimin, u konsultua, e këshilluan dhe kuptohet si janë këshillat e partnerëve tanë, dhe zotënia bëri një ndarje përfundimtare nga ai. Pra e vetëm e lëvizje për t'i ruajtur gjyftyrë vetës dhe një pjesët për dësë. Ata që se kuptuan dhe u lodhën, shkojnë të Berisha, do mbytën me gjithë Berishën. Shqipëria nuk do ngjelet pengi tyre. Në forma politike, pa në format e drejtësisë, ne si shqiptarë nuk kemi kohë, po partnerët kanë kohë. Ata nuk thyen. Ata e kanë vendosur që ky është kapitulli i mbyllur. Ky tregon prallat për rrugën atje poshtë, që ka bler gjithën vetë atë rrugë. Pse gjitha jo rrugës të tje? U mendoj që ata që kanë aty, kanë lidhe me te. Si shka zyrën e tjerë, dhe oligarkët e tjerë. Ky zotëria mund të gjenjej ata që duan të gjenjen, po ata që realisht e njojnë realitetin Shqipëri,
ata që realisht e din se funksionon tani më kjo Europë, ne e dim, vitin 91 nuk e dinim ku po shkonim, dinim nga po iknim nga një skater, ku s'kishe ushqime vla, me 1 kg mish ishte tallonin muaj. Normal e jetu bëhe padurushme. Ne e dim nga po iknim, s'dinim ku po shkonim, ne tani e dim ku po shkojmë. Jemi më të shkolluar bile dhe se disa vetë përndimor atje. I kemi parë dhe e dim mirë sa ta përndimor si kanë psuar këtë fatkesin tonë. Ne jemi djem nga qulli të të frimkosit. Ne nuk gënjemi ato që nëzirë sa li Berisha si shashka, ato janë thjesht demagogji. Ai nuk ka asgjë me Tiranën. Ai e ka të gjithë me sisteme drejtësisë dhe me ata që qëndrojnë pas dhe që janë një strukturë plot, specialistë amerikanë që janë pas. Janë ata që vunë sa i mirë ta irin për para drejtësisë, e do të avem prapë, janë ata që po vënë këtë person, pra kjo drejtësi ka një garanci. Aleatët tanë, partnerët tanë. Aleatët tanë, pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa dyshim, cilë hapur janë fare, kryesorët. Hapur fare. Kryeministri Berisha, pas e doli nga SPAK-u, ish kryeministri Berisha dhe ish lideri Partisë Demokratike, sepse... Me jet... shakatëm, të u thaf goja për të pjesën tjetër. Jo, mund të thua, sepse s'ka, unë vetë qëndrimet e mija kështu i ka publike. Kështu që aji është preur ndaj SPAK-ut, e ka quajtur shpela e krimit të organizuar. Sa vjen dhe gjua e Sali Berishës ndaj Altin Dumani dhe ndaj SPAK-ut është përsohet. Është kjo një frikë, është kjo një mënyrë shantazhimi ndaj SPAK-ut, apo SPAK-un funditës nuk do t'ja di fare se çfarë bën gjua e Sali Berishës. Ai i shkon gjua ku dhem dhëmbi, nga një shpellë ka ardhur, nga Viçi Doli, do të përfundojë në imagjinatë e tij, shpellën e... Po ajo biruca shpellët i duket, unë mendoj që është e zgjatur dhe qëndrimi i tij në shtëpi ku lomotit në kundërshtim me gjitha ligjet, duke bërë dhe ndotja akustike të mërshme, ka një vit atje, po kërkoj njerëzit të isheshe shpia për i co buk rrugicën e ti, se se dojnë do të më, a i njeri do të mbyllur. A ty ku i takon. Është një person i cili ka gjunaje pa fund. Të pakten, në këtë sistem, krimi dënohet kur zbulohet. Në nëse nuk dënohet, sistemi ka rënë. Tani, ne prekosh, po kërkojnë të ngrem sistem. Nuk ka sistem tek personat, unizohen këta, se këta janë. Ti është i bindur e para e nuk janë të lezuar si që paraqiten, se kur kanë viça në krahët tyre dhe përballë tyre dhe kanë cunguar të gjithë territorin, bile kanë zgjedhur dhe armikun këtë që kanë përballë. Edhe këta dalin si më të diturit. E dyta, unë nuk e njoh as atë, as Metën dhe këto tjerë, nuk e njoh për trimat. Ti je i bindur për këtë që vetëm burr trim nuk është ai. Është gjekatar për burr trim nuk është. Është egoist. I lexohet në sy, po ta kesh nga afër, unë e njoh atë. I lexohet në etja për pushtet dhe për para i lexohet në syet e personit. Dhe ja kam lexuar që në vitin 1991. Nuk kam gabuar, ka persona që janë gjallë që ja kam thënë, a i vetë e di që unë jam përballur me të dhe s'kam qenë me të dakord parimisht që atëre, dhe ja ku jemi. E kam goditur dhe kritikuar për populizmin e ti. Fatkesisht kemi populizm dhe PS. Nëse do të rënosh një demokraci, ndërto populizma. Ashtu, i kemi populistat në majë, nuk kanë ku shkojnë më, janë fryrë, do pëlcasin të të lumbacet. Dhe këta që mbajtën shpresë tek perëndit e reme të mine, këta do të jenë më të zhgënjurit. Por, po jeqim dhe ne pasojat. Në sistemet demokratike, shkohet me alternativë dhe shkohet me duke respektuar rregullat ligjore dhe themi shtetin ligjor, të instalojmë shtetin ligjor dhe sidomos garanci për drejtësi do të jetë ndarë e pushteteve. Të gjitha pushtetet i do Berisha. Edhe kur është në pozitë, Berisha do pjesë, mundësisht edhe në për biznese, po i deli emri familjarëve ti, nuk po janë nxjerrur. Pra zullumi është putur duke u trashur goxha. Kështu që Berisha nuk ka asnjë lloj alternative tjetër. Leç mos shihni çfarë thot Berisha. Shikoni çfarë bën Berisha. Ai predikoi që do ndryshonte. Një antar, një votë, do kemi primare, foltore këto. Të bëjtë një të një, edhe me artimin e listës. Pra, buron, komplet lista buron nga Berisha. E ardhme e dikujt buron nga Berisha. Pra, favori, nuk ka meritokraci. Rama ka yrë në garën e parë që ka yrë PS. Unë e mbaj më të shumë mirë, se kështu ku ke memori. Ka pas për balë besoj Mejdanin edhe Nanon. Ta kërkuar një antar një votë. Ska më një antar një votë. Nuk kam. Edhe Rama më pas ndryshoj.
Po, si mund ta, ta konsumoj jetën time unë në funksion të emrit të dikujt tjetër, në një kohë që unë kam ca parime, dhe ato parime nuk vdesi. Nga në juridike ka një parim shumë madhë. Ligjit shenterohen, kur ato bëhen të moçme edhe qëndrojnë. Ne jemi për të hyrë edhe në çdo kushtetutë reale në botë, tenton tek ligji ynor. Disa vende islamike kanë sadë të pastër, qoftë republika apo mbretëri islamike të tjerë, dhe nuk kanë kushtetutë se kanë Kur'anin. Po. Po dhe vendet perëndimore, sidomos Europa, u ligjë nga një lloj kristianizmi. Kur kam qenë për parë në Parlament Europian, kur unë kam thënë që ne shqiptarë do hym, dikush më tha, antar i Parlamentit Evropian. Shqipëria tha mbaron, tha aty ku fillon, Europa mbaron aty ku fillon Ballkanit. Dhe vuri kufirin dhe vuri Slovenin atë. Mbi keq mi u im tha, por kjo Europa është konceptuar si një klub katolik me Giscard d'Estaing e tjerë përpara dhe mezi kanë pranuar dhe Mbretërinë e Bashkuar si protestante më pas. Jo më pasaj më të mundhe, për këto vëndet të tjera që jo Bosnje, jo Kosovë, jo Shqipëri, me popullësi muslimane të tjera. Ne tani kemi të reguar që jemi për te ndasive fetare. Fetare. Kemi një gen, po dhe një koncept, më së mendoj që mund të jetoj si një arabë shpintime, realisht. Asi një turk e Anadoli. Pra, ne jemi dukuar dhe në atë kohë, edhe pse Për prezineri nuk ka qënë. Po kemi parë me Rai Unë, Rai Duën, Talia Unë, në tjerë kemi parë. Jemi dukuar dhe me atë muzikë, jemi dukuar me ato programe, edhe me ato seriale që shihim në tërë. Pra nuk ishim kaq pa parë. Bilaton në shtuën dëshirën, etjen, edhe në nadhën dhe të guzimin, e të stërvitëshim për të artisë, po edhe të përplaseshim për të thyrë ato. Vërtet ishte lodhër sistem, po ku erdhi puna për të dhënë një shenjë fundit e kemi dhënë. Kështu që unë nuk mendoj që ne mund të vazhdojmë të qërolepsemi drejt populizmit dhe drejt kultit individit që është gjë më e rëndë. Pse nuk dënohet Berisha sot, pse duket si e pa besueshme. Se kanë zgritur një kult individi i cili sa më shumë është zgritur, më shumë ka rënuar vlerat e ngritjes së shtetit, drejtësinë dhe ka marrë pek gjithë jetën politike të vendit. Pra, ky kult individi duhet bërt shembull. Pra vetëm për këtë që ai guxoi ngriti kult individi, mori përsipër ai sikur ai erdhi. Ai erdhi atje edhe foli gjëra në mbështetje të Partisë Demokratike sapo krijoi, foli në emër të Ramiz Alis për brigadat partizane që Ramizi kishte detuar jashtë kufive të vendit, edhe foli si një gjynafqar që do na ndihmonte ne do na jepte dorë. Nuk kishte ai trimi. Na përzuri, na gjeti me ato intrigat e tij, se ishte mjeshtër asaj pune. Na përzuri nga ajo parti, dhe atyre që erdhën dhe i emroj, se tek nes mund të fliste ai për verse si barabarti me të barabarti. Edhe këta tjerë që i emroj, ata e shihin gjithë burimin e autoritetit tyre, pushtetit tyre që i kishin marrë me emrimi, te ai që i emronte, jo tek vlerat, jo tek konkurenca. Ku kanë Shqipëri sot, sot e sa ditë flasim, një konkurencë pasër vlerash, i këtë gjitha konkurset që dalin, për çdo lloj vendi që dalin, mungon meritokracia. Po i këtë talca. Është e vërtetë kjo, në fakt, se është struktura politike ka deformuar strukturën sociale. Nëse kam një merit që se ka asnjë prej këtyre, është jam marrë me vetdiet plot në luftë kundër korrupsionit. Dhe jam nisur nga parime shumë të larta që nuk po lodhen më të jashtë. Në fakt, juve dhe kanë nxjerr 1001 surufjasur në përkomisore ndryshme, edhe emri im si kujtohet. Po në ëndër ju dal. Është më se e vërtetë kjo, sepse ju keni bërë betejë dhe keni vite që... Jo, edhe ka marktuar këtë vendi para, me këtë tallën këta. Unë nuk i poturë askujt, edhe zotë ju. Unë kërkoj drejtën. Timen edhe të njerëzës si unë, që duan drejtësi. A kemi ligje apo se kemi ligje? A i shkerit ju ligjit sot? Unë jetoj me shpresën për të marrë hakun tim. Të tallën këto, ku të shkojnë ta? Se duke parë Berishën qëri aty, i këtë gjitha tendrat me 10 fishin e fondit limit. Për këtë tallën këta. Unë të bëj matematik, edhe nuk e dalë dot, edhe pse jam gogjaj mirë matematik, kam fituar dhe olimpiada matematike, të bëj matematik për të nxjerë jetën, dhe këta të vinë nga një Karaibe edhe një cep tjetër botës, pa mbushur 30 vjeç, me këtë tallën këta, se është ai Berisha atje.
Dhe kur dënohet Berisha me Metën, që shumë shpejt do kemi dhe, fakt, dhe për Metën. Do doja të pysim. Po mi e kemi kusur të Metën, mos merë me Metën. Kur dënohet Berisha me Metën, që do bëjnë ta? Do rajnë gjoksi për suksesin e tyre, të më thonë një sukses që, që kanë. Një sukses që është bërë Shqipëri. A unë ngritë shteti si struktur, a kriju mentalitet, a kemi ngritë të ardhë dhe tjerë. Ja, prandaj thëmë që jemi të vënuar, prandaj nuk jam shumë i entuziazmuar, jemi të vënuar se nëse do t'isha aty ku duhej, do t'kisha siguruar disa buxhete shteti, jo prodhimet bërë Shqipëri, disa buxhete shteti, me miliarda që kanë hikur, sa në Perëndim, sa në Turqi, sa vëndë tjera. Që janë vjedhur, më saktë. Saktë janë vjedhur. Zoti Karaj. Për të kompensuar, për të rritur rrogat rreth parë minimumin etik, për të shtresën e ulës, shtresën e mesme ta ndihmoj, për të rritur shtresën e mesme duke fuqizuar shtresën e ulët, edhe duke goditur oligarkinë, e cila tani nuk është oligarki thjesht në termat financiar, po është hambari edhe strumullari i gjithë mallit të vjedhur Shqipëri. Gjithë Shqipëria e vjedhur është quar të disa persona, të cilët kanë krijuar dhe ekuilibrat politik të gjitha partive. Të doja në fakt të pyesja, si ndihet sot Ilir Meta kur lexon që zyrtarisht Sali Berisha është pallur i pandehur për korrupsion pasiv? Çfarë kalohet në mendjen e Ilir Metës duke qenë se ka një sër çështje? Po përgjigje vonë dhe si shit ndihet. Tani e kuptuan, jashtë unë e kuptova. Tani do shkoj, kam thënë, ai do përfundoj edhe në fundit, nga një pell tjetër do përfundoj në lan. Jo rastisht, Sali Berisha ka gjithë të muaj që nuk i përgjigjet atij. Nuk e merr në mbrojtje. Se është i tepërt për të mbajtur nga Sali Berisha. Ai është në hall të tij, edhe rreth par, këta do shesin Metën parë. Por si duket pra, Spaku, Meta është kurban i parë. Unë si duket Spaku po punon ndryshe, ka këshilltar shumë të mirë, po e shef që kryesori është Sali Berisha. Pra nuk mund të shkojmë së paku të avancojmë më tej pa kaluar të pengesë. Tani kanë ngelur aty, bile ka vonuar shumë. I ngeli sfida Sali Berisha pa kaluar. Atëherë së paku së pari u mor me Berishën, po u mendoi që do të ketë të tjera vepra penale. Jan pafund vepra penale që ka konsumuar Berisha dhe entourazhi i tij që përkaloi sot atje para së pakut. Ka shumë. Ilir Meta është një derivat i Berishës në mëkatet që ka bërë, jo se Sali Berisha. Por është dhe ai një nga kokat e mëdha. Besoj se Ilir Meta e ka vetë diskredituar veten dhe me ato që ka bërë tregon që ka jo vetëm që është në hallë herë, po që nuk ka aftësi ta përballoj realitetin, të ardhmen e tij, domethënë. Për atë është një tmerr pafund dhe prandaj i kam këshilluar dhe spakun. O ta arrestojnë, të komunikojnë akuzën, sa ty i ka, janë pak në dështushme, o ta qënë me spital paktën. Paktën edhe ne të qëtësojmi. Të moshojmë një shërë budal i cili na servirët akoma për lider politik. Se edhe na poshtiroset vetja, duke me nduar kush në ka detuar, për nes në delë marazit tani, ore, kjo në ka detuar ne? Kjo është personi për cilën votuan 100 kusur deputet parlament, ngritën ato votën këshu. Po, për ta bërë president. Po, si e mund, a ka ndërgjegje, si e ngritën votën për atë? Për çfarë arsye? Pse nuk mund shkonte PS-ja në vitin 2017 zgjedhje parakoshme? Nuk kam dakord për ta zgjedh këtë lloj sajsozi në parlament për 45 ditë. Për një muaj më tepër mbushtet, nuk shkonte të zgjedhje parakoshme. Por frika se nuk i marrin votat ka qenë e madhe. Se këtu edhe kur ke një lloj dëshire, kur hyn në kalkulimet e votimeve, aty pasaj ngec. Frika se kjo LSI partia e hoqi PS-n nga e hoqi PS-n nga pushteti 2005-ën, kjo LSI i dha prap pushtet PD-s në 2009-ën, ka qenë e madhe, realisht frika për po, për shkak se u faktorizua një moment. Kalkulimet. Por ti duhet marrësh merita, fitoria do moral. S'mund ta njollosh fitoren. Ç'a fitoren? Mund ta arrish me Metën. Mbas 21 janarit të shkosh me Metën të fitosh. Qa fitore është? Por në qëpëse e shikojmë sot, ju e prekët pak, por do doja vetëm të kuptoja pak më shumë duke qenë se ju jeni një njohësi mirë i politikës shqiptare. A i sot shfaqet fare i patrëbu në opinionin publik, pra Meta në opinionin publik, duke që bën një disa lëvizje cilat shpesher interpretohen në opinionin publik, jo vrap, thot malet tonat larta, detet tonat kaltra,
ka dhe një sër të cilat mund merren për batuta. Ajo duket ty që është fare patron. Jo, mavi, unë për sinqerisht mund qesh me ato kur e shikoj. Jo, po ti mendon patron, ai është siklet madh më. Ai duhet të duket sikur ai po lëviz me Partinë e Lirisë, kongres strukturat, lëvizsa në qytet në qytet. Ai, pa ne them, ato ai i nxori bojën dhe aktorëve të tjerë politik. Që këta aktor politik ranë dakord të bashkohen te ky. Ka ndryshuar kushtetuta për fut ai një antar të LSI-s në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Mendo Metën. Meta kryeministër, Meta president, Meta kryetar parlamenti. Kjo është bërë gjithmonë me dakordsi nga gjitha palët. Shikoj ku jemi. Te ky u bashkuan ata, ke Meta s'kishte të tjerë. Tu na çuan këta. Pra njerëzit me cilët unë bisedoj, që nga pedagogët e mi, ku shjeton, e drejt e këta që unë i kam dhe mësim vetë, të pak të në disa nga pjesa me madhe krimit ekonomik, me cilët unë kam pasur në mardhën e punë akademike, e quajnë të neveriqme, që ne në kanë serviru të person, sa i të ka dalë me ftyrë në vërtetani, i ka rënë e etika. Ky është Ilir Meta i vërtetë, thonë ju. Që mendoni? Jo, unë shikoj sepse qëse ky ka qeni si është bërë, ka shikoj, gjithmon, kur kanë dashur të bëjnë pakte e mërime tjela, jashtë ata që janë më dësjuar, o kanë pritur të vi një gjarje që të ketë një kulminacion bërna vetës, që të nëzirë gjitha kapacitetet edhe gjitha anët e njeriut, ose kanë provokuar, këti asoll i Zotit një gjarje, nuk e përbaloj të atë. S'kam pas një mendim mirë për Monikën, për më dinjitoze Monikën. Kjo asë nivellin e gruas vetëm kështë, që ofendoj në atë mënyrë se ofendoj. Qarë bëri? Edhe kjo në shëmbullin e dy tjerve. E mori partin, i ndroj e emrin, e sharkoj gjithë partin e parë, e mëroj tjerën që, falë, kush e ti që në këto forma anti-ligjore dhe kushtetuse në imponoshne? Ju a e dini, Ermal, që partit politike janë antikushtetuse, kanë vrarë demokracinë brënda partive, dhe keme ligjë, ligjën e partit politike dhe në kushtetut. Nëse partit politike nuk funksionojnë vrasin demokracinë brënda tyre nga poshtë lartë, ato partit janë të jeshtë lishme. Pse nuk e bënë prokuroria një etim tjilë? Ti nxjerit i gjithë të treja brënda ditës jeshtë ligjë. Kushe ta që ne i përnojnë dhunën e pushtetit? Kjo është dhunë pushtetit. Kam pushtet unë opozit, kam pushtet unë opozit, edhe i përnojnë zjedhën time se unë jam i fuqishëm, i fitoj zjedhët unë se unë jam i fuqishëm. Jo se unë kam drejt apo kam alternativë, po unë jam i fuqishëm. Ne tani jemi morali për balë fuqisë politike, për balë makinerisë djeshme. Po kur fuqie politike? Ke makinerie djeshme dhe sotme. Morali është e ka i që ka rezistuar dhe tani, se vlerësojnë veprat, jo thënjet. Kanë folur shumë. Vërtet kjo që thënë ju. Kanë folur shumë. Qëfar kanë bërë? Qëfar ke bërë është me rëndësishme se qëfar ke thënë? Atëherë si mund është të më të bësh dhe budala për një realitet që unë e kam jetuar vetë. Se mirë tjerë që nuk jetojnë. Unë e kam jetuar për jetuar vetë. Për ditë, çdo sekundë, e tjerë tjerë. Ne kanë këtyr dhe psikosë tani. Bëjmë analiza politike çdo 3 minuta. Risartohemi më shpejt sa mendojnë ata. Si mund të bëjmë për budala të rjetën unë? Edhe një popull i tërë. E të shojmë se e mirë në borën nga lakë, orë këj popo të kuptoj që të mirë në ka vetë. Qëfar hedhë në koshin e prerave dhe qëfar hypa të jenë pushtet. Dhe i që pushtet nuk është zgjedhur për padron i populli. A i është zgjedhur për menagjer, për përfajsus, të në menagjoj jetën tonë. Orë si mund të lëpim në drejta tonë, ma. Rafin taka ca shëllemë atje, nga 20-30 vjeqë. Dhe për koridorët e pushtetit. Dhe mendojnë se vajt e drejta jonë të ka ta. Më thonë njerëzit së në hapi telefonin, keni shumë drejt, dhe atyre si ja o hapë dikush më lartë telefonin. Qëfar ju bëjnë atyre, ato ju bëjnë juve, i thënë? Sistem. Sistem. Ata pasirojnë. Orë, si s'ka një sistem vlerës bënda vetës? Si se kam ta? Dhe unë mendojnë që kam redzuar disa kushtetute, kam qënë gjatë, por kam misë të mi që kanë qenë avokatë herët, kanë qenë Kleanthi Koçi, Kristaj Traja, Spartan Gjela, kemi bisedu herët për natyrën juridike tjetë tjerë.
dhe lexonim që në atë kohë. Edhe unë mendoj që nuk ka kushtetut më të lartë se drejta gjinore, porosia universale për jetën. Ai Zoti im nuk plaket, ai nuk më gënjen. Zoti këtyre u plak, Berisha u plak, u krus. E do vdesin nesër. E do bim burg. Të lem balt Zoti këtyre. Tanë të përkosh. Ne krijuam Zotat të rem, Mehmet Zogun, Mehmet Rogjën, edhe i ku vdiq, i lem balt ata i thartë vetë. Ne akoma se kuptojmë që duhet lidhemi pas parimi, parimi nuk vdes. Po, parimi është më rëndësishëm. Dhe kur parimi bëhet ligj, ai duhet zbatuar. Se nuk është ligji për të shkelur. Ne akoma se kemi kuptuar ligjin, ne nuk kemi edukat dhe tradit të zbatimit të ligjeve. Ne kemi ecë me mikë, betojmë, dhe kur se kam bërë, dhe kur kam pasur një lojë pozitë, të jemë nesër, diku, zdo guxoj njeri të vitë kërkoj favorë. Edhe nuk më bëm të syri. Dhe këta gangsterë që ka marrë Shqipërinë në përkëm, dhe ka ministra që i marrë zvarë, mos them edhe i zhdapallojnë atje, jo që i marri koncesionet kështu pa frikë, këta do ikin vetë. I poshtërojnë. Këta do ikin vetë nga Shqipëria. Aty do të kopjoja mirë apo keq, Duterte e Filipinëve. Ai e bëri një tjetër kategori njerëzish. Fushat të pastrimit Shqipërisë nga rrugaçuria, nga krimi ordinar. E ka bërë spaku me këto metamorfoza, por shumë gadal. Dhe pse ka bërë? Se na dorën lidhje, se këtu kërcëron të meta, me atë zonë atje, dijen lidhje që ka pasa ime ato kriminele atje. Dhe pandaj ka rënë pak sqiu tani. Se me, për çfarë thoshe meta 2001, unë do pres duar e koka, kishe si rëzishte. Se me ndonë të që me parat që kishe dhe me ato ndere që kishe bërë, me ato banda, i kishe ca qindra apo dhe mirë ushtarë. Se këshush, kur nuk ka shtet, trimrojnë njerëzit. Të keqin po e le bërë të ortek. Por, me këto goditje që jam bërë, dhe të bërën, pra, spaku zjodhi rrugë tjetër për mua, ajo është e lezushme, ku shdi të alizoj, enturajin kriminal po e asjanson, dhe do t'i lerë këta t'i kapi pësajt, mos i dalin njëri për Zotë. E dhe shojnë, t'i dalin njëri për Zotë apë, ta që kërcenojnë. Do brojnë me mulin edhe me atë Teddy Blushin ati. Do arrin do t'a bëjnë atë që thonë apë, unë i sfidoj t'a bëjnë. Në fakt ju më gacmuan me diçka se thanë qofse funksionon ligji, largohen vetë politikanët e korruptuar. Një prej politikanëve i cili është arratisur dhe ka qenë i ZVN-s kryeministër Arben Ahmetaj sot gjendet në Zvicër dhe shpeshherë sa herë i jepet mundësia dërgon mesazhe politike dhe duket sikur ka një marrëveshje me Ramën, sepse e ka ndarë çdo gjë e ndan me seri dhe kur nuk thot një gjë e cila të ketë disa prova ose ketë disa fakte, thot më tha filani në Itali, më tha ky e di kryeministri, e di ai. Çfarë po kërkon Ahmetaj? Po kërkon një marrëveshje për të shpëtuar apo tani është ti ke bërë sepse... pyetje, ti ke bërë pyetje që po thë përgjigjen edhe vet. Unë gjithë them që jam shumë dakord, ke një perceptim të saktë. E the shumë saktë. Ai person di bën shumë gabim që nuk flet. Ti thot gjithë vërtetë ti. Unë nuk e këshilloj atë nga ana juridike, sa i mendon se di goxha për të këshillu. Por, të paktën, unë mendoj se kam bërë të hapa, duke thonë hapur që jam 1% besimtar, 1% shqiptar. Nuk e rrav vetën që jam unë patriot, por mendoj që jam 1% shqiptar. Nuk e shtyp do të mënda vetës që në shqiptar. Unë mendoj që ai nëse pendohet seriozisht, së pari, atëherë do të gjerë rrugën e të bërë prononcime publike të vlefshme. Atëherë do të dëgjoja me shumë vëmendje. Por ai bën akuza duke mohuar ato që ne i dimë për të. Edhe unë mendoj që di dhe më tepër se sa di shteti për të. Pra, të mos bëj rolin e vigjëreshës, një person do thoja që po ta marrë në anë figurative, u plak e dolin pension duke punu, si me thënë, në shpi publike. Mos na bëjë rolin e vigjëreshës. E dim që ka qenë në tavën bashkë me një ministër tjetër të rëndësishëm.
ish ministër tjetër, se s'është më ministër, e shqyqyri nuk i kemi, me një mashtrus klasik, me një kryaj dut, kanë qenë kokat e incineratorëve. Edhe i nuk është dënuar, nuk është marrë akoma, po me ndojnë që do merën, shpet. Që peshojnë dhe parat, kur i shkojnë. Peshojnë parat? Po, po, peshojnë. Asë nuk i numërojnë, asë me marrë kërë. Dhe i them, pra për disa dhe nërë ti ministri, sa peshonin 2 milion e 400.000 euro në prej e 500 qërë? Ne dim shumë më tepër sa mendon ata. Bashkë me një pjesë ekranit tyre në për bordet të disa bankave niveli 2, ku janë peng të dy e partitë mëdhaja. Kur gatuar kjo, hyllë dhe ca nga televizioni madhë, ande nga krau tjetër i tegut, po që utoroqen nga kjo marveshje. Është akome më madhe pjesë e inceneratorëve. Edhe për arsyet e tia, është ky që ka servirur. Po ta serviri komplet, ky ka ditur mirë, se është ideator. Ta serviri si duhet, të mos bëj lojra duke çuar mesazhe që po të rregoj 5 gjëra tani dhe mos rregoj 15 të tjera pastaj. Ti thot gjitha. Nuk jam unë më budalla se Ben Ahmetaj, edhe më i pakultivuar se ai që ka marrë risk që vitin 2014-15. Pa rezervë. Edhe jam përballur me këta, kur këta vetë të kallupit tim thonin, a e ke seriozisht po përballesh me Berishën dhe Met? Faqe, ka qenë shumë e vështirë në fakt. Ju e keni provuar mbi supe, po... Atëherë më quajtën të çmendur, mbase duhet të jesh i çmendur deri në atë pikë. Se ndryshe nuk duhet të bësh një ndarje me veten. Por këtë unë e lexoj qartë, që ky person çon mesazhe, kërcënimi, të vazhdoj edhe këshu, ja vlenë, si janë nxjerrë bojë një tjetër. Pra ne pasmi pasur një nën kryeministër të tillë. Po këta pse flasin kur janë në... kur janë të rënë ose në kërkim? Pse se flasin për parat? Ato që ka quar, si që thuhet tek News 24, pse si ka quar prokurori që atërë? Se në dirin tim aty kështë për tyre, aty qoheshë. Të Irfani. Dhe t'i japim funda se media që blen informacione për fituar pushtet e para vetë. Edhe me media du të merëm. Është pjesë integrale e këti korupcioni të padigjuar në jemë parë në një shtetë tjetër Europian. Nuk ka shtetë Europian me të korupcion. Si ne ka qenë vetëm Singapori. Por me një shpecit madhe Singapori në vitin 82 nisi goditjen, ka pas rasën bi 180 bura shteti nga fut brënda, me dy aktet thjeshta, para ndalim edhe konfiskim pasurie, to kanë qenë dy aktet thjeshta që ka Singapori. Dy aktet thjeshta, por që janë efikase. Dhe sot nuk ka fare korupcion me dojtë 0.5 dhe korupcioni shumë tepër, keni e vërnesë, shuas gjemë tepër. Por qëfar do të thotë korupcioni për bankën botërore dhe për Singaporin që kërë sukses dhe për ne. Ku nuk ka korupcion, ka jetes të nivellit lartë. Singapur nuk ka varfëri. Të gjithë shqiptarët e varfër, që se kuptojnë, du të dinë se e që mungon të e ka ta, është marë në gjepat e fundorinave politikës, nga i pari dhe i tek i fundit. Këta në kanë bosh një jetë, këta një jetë që në ka dhënë Zoti, këta në e morën dhe në e këthin torturë. Ta kanë fshirë bëthën me para që në kanë vjedhur ne. Dhe i kanë grapitur. I kanë vjedhur dhe të armët shqiptarëve. Edhe të armët, edhe kërkojnë të një dhe mbajnë ta pushtetin. Co po bëfshin. Shqiptarë të qonë të mos lehojnë më asë një loj përsejt e pushtetin. Nëse do të qeverisin dhe në tani, kur mos qeverisin, më mirë të jemi pa pushtet fare. Këta nuk mundet me dhunë edhe me kopir liqe, se këta i që vetën lojtarë. Këta talen basi dalin nga takime politike. Ta talën thonë si a bërë akti, si a hodhë akti, ta i që vetën lojtarë. Ta se kuptoj që si mu ta kjush vetën lojtarë, a i që thot vetën lojtarë, a i nuk është burë shteti, më fatin e shteti. Unë nuk do të bëja pun tjetër në gjdo më gjesë, po duke shkuar të ka i që është probleme ma, të ka i që në rrugë atje. Pas të rinë, si mu të ketë vetëm Tiranë, 67.000 apartamente bosh, aty s'ka së rinë. S'po them që fa kanë thonë, s'do bëjmë kula dhe bën kula.
edhe punë Tiranën pabanueshme, jashtë identitetit. S'po e them atë. Si mundemi ne të kemi njerëzit pa ngrënë kur këtu prodhime bujqësore hidhen atje, kanal? Si mundemi ne nuk kemi treg, se është kapur tregu politik, është bërë oligopol, edhe vjen çmimet, karburante, telefonit celulare, ushqimet kryesore, që të temu, siguracione, janë monopol, oligopol, kushtë të lejonë? Ne pretendojmë që kemi në Europë, e kemi një nga detyrat tona, ke screen process edhe ke këto tjerë që do hapen tani, kapitull një nga një. Standard. Kemi tregun e lirë. Kush e ke tregun? Edhe kohën e Romës, nuk e vendoste ai nga lart, i vendosun gjithë, s'është shteti pronë ime. Jo, më jo. Ti po shteti nuk është pronë. Është detyrë. Nuk është favor, është detyrë. Favor është që ti mund ngjelesh në histori maksimumi. Po ta mendoj të ngjelen në histori për mirë duke bër, duke vjedhur, e duke bërë kopirligje. Po pse ata që do vinë mbas nesh nuk e kuptojnë se çfarë lloj zorzopi ka qenë këtu pushtet? Këta gënjejnë veten këta. Po Skënderbeu ngjeli me shpatë në dorë. Po ka vrarë 2000 veta në vetëm në një betejë thuhet në Torvjoll. Po këta s'kan vrarë 2000 mikroajdutmër, kuptimin ligjor. Po, kuptimin metaforik. Do merret me atë që është hallexhi. Pse sjetojnë këta me minimumin etik të këtij populli? Ta shojnë, edhe del një gazmen bardi atje pasaj, me problemet e Elbasanit të strukturë paramilitare që du t'ishtë në burgë sot, e thot, do t'a qojmë ne, edhe bashkë me tjetër, nuk e di këtë deklarun, do t'a qojmë ne, tha, pensionin dhe i vitin kaq 300 euro. Ore, kush jeton me 300 euro pension? A nuk e din këta që me këtë shversim që bën paras këto 18 vitet e fundit, 2 milion lekë të vjetra nuk i dali njëri u real të jetoj si njëri në muaj. Është më së vërtet sepse ka inflacion, çmimet janë. Edhe minimumi etik, o shqiptarë, them është 1/3 asterim, 1/3 ushqim, 1/3 edukim. Tu s'delas për ilaçet. Si ku ti dërgon këta pensionin? Me këtë alla këta. Pra, pse si jetojnë këta me pension? E kanë provu këta të jetojnë me pension? E duhet, si mund të më përfaqësosh ti mua, kur ti si nga sëra ime? Ti si as i edukuar si unë, as jeton si unë nivelin tim ekonomik, si mund të jesh? Si e ruani në Romën e lashtë po, tregu nga spekulimi çmimeve? Kishin emrimin e edilve, i emronin vetëm plebejt, jo patricë. Ata kishin detyrë të luftonin në treg rritjen spekulative të çmimeve. Ku janë këta? Si ka mundësi të më? Ta sikur janë gjithë të tramë nga spaku. Po të them një mikun tim, me cilin kam për sport, erdi nga Amerika. Kemi bërë bashkë, pi kafe bashk, bëj pazar, shkon shtëpi bashk, duke përqendruar sa më gjatë bashk. I pa kot 3-4 artikuj. Qumë zhvez pa artikujt bazë. Bazë, pas. Është djalë dhe edukuar me... Janë po thuj dhe sa atje, më sem në i gjësh dhe i qikë më shtenë se atje. A i merë me një punë të thjesht atje, se ka vajtë vonë në emigracion. 6.000 dolar në mujë. Këtu i ke nga 600. 10 herë me madhe roga me të çmime. Edhe këta në të tregojnë arritje tona, arritje në kanë zirë jetën, këta nuk e lirë, zdo thotë mos keshë. Për normalisht, sepse kam vjedhur dhe kur vjedhë, nuk këta e... Këta nuk e di se ka rogëre. Nuk e di se ka rogë. E ka për të marë punëtori shkretë rogën ditë në shtunë, që i bjetë data, jepjat prender. Delej, hajdi e nga e hona, thotë. Mori, jepi hakun punëtorit, po e thotë djersa. Se ty të pretë, marë, se ti s'ke punë me rogën. Ti e duke marë copa, po jepi këto qindarë këtë ti se nuk të pretë. Edhe birë telefonat, ora e njefë të të kalë rogët sot, më thonë mua, po ja. Ti këto alle, kam unë telefon. Realisht. Janë alle pjesës e padukshme që nuk del as në media dhe nuk flitet si hall dhe problem, por kjo është një hall që pjesa më e madhe që kanë. Ku vajti gjithë paratë që kam paguar unë, që nga viti 82 që kam filluar punë? As një lloj ndihme shëndetësore nuk kam unë. Të mos kem miq nga jashtë që i falenderoj me shpirt, përfitoj nga rasti, nuk e di çfarë do ishte bërë. As një lloj ndihme shëndetësore.
me parulla, do të falë dhe jetën tani, me parulla, ku vajtë? Ato që kap që janë bërë 1.100, kushton 1 milion është për 100 milion, se këta thonë 1.10, jo, është 1.100. Ku vajtë? Edhe në 4-5. Zotë Karaj, do doja të bëja dhe një pyetje cilë... To janë që vinë nga jeta e përditshme, to janë jo ja perceptime, jo to janë direkte. Ja shqetësime, ja shqetësime, nuk janë perceptime. Unë jetoj me njerëzit dhe i them, është turpi ju, ju sa hapni gojën dhe boni politik demagogjike më. Përballuni me këto, kërkoni falje, zbythuni dhe zhdukuni, hapni rrugën. Ndryshe këtë popull i lindë drejta, e ka thonë Donald Lu në Burel. Nxirri nga zyrat ata që nuk e përfaqësojnë. Ne nuk e morëm atë mesazh. Pra bota ka për ta njohur çdo lloj revolucioni të bëhet në Shqipëri, kur bazohet këtë drejta. Pse? Se këta nuk njohin as ligj, as ka urthemi ne. Si e shikoni punën e Altin Dumanit deri në këto momente? E shikoj të sakt, po shumë të avasht. Nuk i përgjigjet nevojat e vendit. Kam qenë përkrasit i më i madh jam. I them shpejto. E di që duke qenë kryetar se strukture ka probleme, e di që ke pas probleme me pjesën operacionale policisë, nëse do të isha në vendin tonë, do të arrestoja çdo person, qof nga BKO-ja, qof nga SPAK-u, po amar me baza ligjore, qof nga çdo strukturë shtetërore, edhe nga policia që do të pengonte punën tënde. Kam penguar punën e SPAK-u. Ka pasur pengime nga policia, ka pasur dekonspirim operacionesh me sadi, si ora sisht ikin një ditë dy të parë. Këta ka pa dai ti arrestosh vetë me ata të BKO-s, mos i merr dhe kërkujt. Je ti që vërson, është i lishëm arrest apo jo? Dhe vazhdo përpara dhe mos pyet pas asnjë dorëre dhe mos dorëzo asnjë kompetencë. Vazhdo përpara. Popullin e ke me vete, aleatët e ke me vete. Kundra do të kesh të gjithë zullumqarët që kanë dalë hapur apo janë fshehur, edhe në mënyrë hipokrite të përkrahin, por de facto të nxjerrin shkopinë në rrota. Ecë përpara, kjo është sfida jote, duhet ta fitosh. Dhe pret një popull ta fitosh, dhe do të ngjelin një histori. Ja ky është një fakt. Që dy forca politike bën pazare të tjera për të shkuar në zgjedhje dhe marrja e këtij personi që merret sot në si pandehur, ja u prish politikën natyrë. Dhe është jashtë dy forca politike, për të e siguroj. Dhe një pyetje të fundit, shikojmë që kemi Edi Rama ka shpallur listën drejtuesit e qarqeve, Sali Berisha poshtu i ka shpallur drejtuesit e qarqeve, janë dy parti cilat pak a shumë janë të vjetra në koncepte apo në individ, jo në koncepte. Si e shikoni mundësin e krijimit të një poli tre duke qenë se janë krijuar disa copsa dhe shumë prej partive apo lëvizjeve nuk kanë pasur pushtet më përpara politik. Artikulohen një pjesë pro spakut, pro drejtësisë, larg establishmentit. Ju si e shikoni mundësin e krijimit të një poli tret i cili mund t'i japi shpresë në këtë politik me figura të kontaminuara, qoftë me krimin, qoftë me korrupsionin, por dhe qoftë me establishmentin 33 vjeçar. Shiko. Unë kam parë njerëz për hir të vërtetës. Që ky poli tret nesër mund të ketë një pjesë të madhe të PS-s tradicionale. Po qoftë si që janë jashtë politikës reale, banojnë dhe jetojnë me hallet e gjithë tjerëve, të njerëzve që nuk kanë qenë me parti, edhe të pjesës të cilët janë bërë të ndërgjeshëm nga PD-ja që e PD nuk reformohet më. Kjo mund të jetë një poli tret, pra do të ishte mirë që gjithë këtë establishment mos ishte më, dhe njerëzit që përmënda të konkuronin midis tyre, pa të konkuronin në rrugët mirës. Dhe i tani kemi konkurim kush është e keqja më e vogël. Në plan parë, por fakt e keqe tani nuk ka më mas. A janë një soja, është dikush me mas e tjetër, tani nuk di të them. Zullumi ka vajtur ku së mbarmon në dyja krahët. Nuk ka kollaj një figurë të re që dali sot dhe të ketë fuqi të bëj aktivitete politike pa paratë që ka pushteti dhe ish pushteti. Pra, zërat janë të vequara dhe i diku si zëri im. Që janë real. Pasaj, kur dhe mbush një salë në gjë, aty ke paguar taksën, do të rgosh për kë punën. Mua, nuk mund të qaj halin e që taj barkë pëllot nuk e di barkë boshit. Shifin i mirë si e toj njërës. A ju përkasin juve qofte dhe në jetes. Mentalitet. Ose të këtë jetuar dikur si ju. E tjerë.
ta këtë përvojnë pra, në lëkurën e vetë. Por punëtor të shkret dhe njërës të shkret, fakir të shkret, i ka tratuar dhe i kjo sindikat. I janë bërë miliarder. Përfitoj nga rasjet e mdumanit, arresto sa më shpetë. Dosit i ke aty pronat me cilët ata kanë abuzuar mënyrë të tmeshme për 30 vite që janë atje. Arrestoa gallarët e sindikatave. Ata janë që kanë prishur çdo lloj garancie të drejtave të njerëzve të thjeshtë, që nga paga minimale, pensionet, lejet e tjera. Nuk jepet më rroga e 13-të njerëz që shkojnë pushime. Shkojnë me pushime të bën pushime të hall. Çfarë ti thuash familjes? Që nuk shkojnë me pushime. Kush do paguhet çadrën 30-50 euro atje? Se ai ta mban borxhat, boshat e plazhin atje, mjafton pas reparataj si duhet fare atë kjo punë. Kush e paguan atë hotelin, me çfarë rrogash do paguajnë njerëzit i palpushime? E të diskriminohesh tani një rrugaç të hypi më shezllonit dhe ti të rish të shtrihesh atje në zhavor e ato se bën dot. Ne kanë kthyer pushimet në hall, në sherrë në shtëpinë. Kjo është kjo punë. Edhe rrogën e 13 nuk e japin më. Se kanë problem të. Më shirë nuk kanë këta për të popullë. Pra ne jo them, zgjidhni mirë. Mos shihni njerëz që ofrojnë vetëm për zgjidhje. Po shihni njerëz të cilët bëjnë zgjidhje reale. Bëjnë zgjidhje, dinë për balle. Edhe vetë në base do të ingranohesha, por do të marrë në i moment caktuar të vendim. Por në këtë lloj sistemi, garazhe pa barabartë, këta kanë vendosur të mbyllin çdo zotëri, edhe demokracia ndryshon kur fillon qoftë edhe me pak, por ne nuk kemi kohë të bëjmë me pak. Unë nuk kam shpresë në zgjedhje. Zgjedhje Shqipërinë nuk sjellë më zgjedhje. Kush është për revolucion, të vi me mua. Kush është lodhur nga kjo jetë? Kush nuk është lodhur, vazhdoj, unë do vazhdoj punën time. Punën time në bërë. Shkurtimisht dua të diçka të fundi dhe jam marrë. Pra kjo është zgjedhje e re. Shqiptarët çohen për barazi, për shanset barabarta. Ne nuk kemi shanset barabarta, dhe nuk ka korrupsion më të madh kur ti më shkel shanset barabarta dhe më diskriminon vendin tim. Jemi një pjesë njerëzve që duam të jetojmë me ligje, që po diskriminohemi dhe po luftohemi nga mbjesit e ndarë. Shkurtimisht dhe diçka të fundit dhe jam marrë Maltezi, njësoj si Sali Berisha e ka quajtur arrest politik. Çfarë thot për ju? As do të di fare për të mbeturin, të ri atje nuk e komentoj të lloj njeriu. Ja marrë me Berishën, aj shumë sa për gjithë partinë e ti, jo më për racën e krishtinë e ti. A i letë të përgjigjit për parë atje, është askushi për të në detuar neve si figurë politike, është thjesht një miran që ka përfituar, me sa thotë dhe prokuroria, nga lidhje parafisnore dhe nga korupcioni dhe konflikti të arresit me vjerrin e ti, famkeq Sali Berisha. Të shkojt përgjigjit, e dërzoj atë që ka vjedhur dhe i ka bërë shumë Shqipërisë, a i dhe vjerri ti. Edhe gruaja e tij. Zoti Karaj, ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Falenderoj juve. Të dashur miq, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.